Wait. O zot, tani. Shtiu them, nga t'ja nis. Nga t'ja nis më për para. Por para se t'ja nis, bleva këtë limp plump të L'Oreal. Ta shofim nëse bën në një loj efekti. Kështu që ta provojmë. Mora këtë ngjyrën që më kombinon mua me të gjitha lapsat pak a shumë. Aty aty. Do sistemojmë pak edhe thonjt edhe bleva edhe këtë të kushen. Bordeaux. Ok, tani. Para se të tregoj çfarë kam bler, çfarë ndodhi. Kur jeton në Gjermani e di që trenat bëjnë strike çdo dy javë, po thojse. Edhe kësera dhe njoftuan për një strike që fillon të nga data. Filloj të më piskoj buzën. Nice. Edhe këtë javë njoftuan për një strike që do fillon të nga data 24 deri në datë 29 që vje 6 dit. Unë jam pushim sot edhe nese do isha pushim. Për këtë 6 mujor unë i bje të kem disa ditë pushime dhe i pyeta nëse ditët e pushimit që mund të kem të merja gjatë këtyre ditëve, sepse që do bëja unë një javë këtu. Dhe normalisht ata mi aprovuan pushimet dhe obala. Edhe po flisni me Ergysin shumë ditë dhe Ergysi sot në mëngjes ka folur me një nga ato agjensitë në Tiranë edhe ka prirë biletën dhe unë nisem nesër për në Tiranë, kështu tafti bafti. Në fakt e preu ai sepse shkoj ta prindte me agjensi, gjë që nuk e bëjmë shumë shpesh, por nuk e di pse nuk po pria dot një biletë. Kemi provuar me kartën time, kartën e Ergysit, ka provuar Ergysi duke hapur një account të ri në Wizz Air dhe ajo që më nxirrte ishte kjo. Tash nuk e kuptoj. Nuk e di. Dhe thotë që duket sikur banka jote ka bërë rejected. Ja, edhe nga laptopi. Nejse, u dëshpërova pak me thënë të drejtën se s'po mundja dhe thash pastaj mos është kjo një shenjë që mbase nuk duhet që të shkoj, si budallaqe që jam, sepse nuk e kishim fare në plan që të shpenzonim në këtë moment, sepse normalisht jam duke munduar që të bëj safe, sa më shumë të ke mundësi, pa arsye se ju më shikoni mua duke bler. Por Ergysi sot ka kontaktuar edhe më dërgoi biletën mua dhe unë isem për në Tiranë. Edhe do rri një javë. Edhe më doli shumë e papritur me thënë drejtën, por jam shumë e lumtur që do shkoj. Jam shumë e lumtur që do rri me Pierre dhe të them drejtën, gjithë shka dua të bëj është thjesht të kaloj kohë me Pierre. Nuk kam ndonjë qejf të madh që të shkoj në Tiranë, me thënë të drejtën do takoj vetëm njerëzit e mi, që edhe that's all, por asgjë më tepër. Tjetra, ta heqim këtë blunë se na bën kështu, na e prish komplet vibe-in. Buzët nuk është se ka ndonjë efekt plump, thjesht janë pak të freskët, pak kështu që ajo ishte gati 9 euro. Për këtë po flas. Po që është ok, shohim sa do qëndroj. Ok, kalëm të çanta. Kjo është çanta. Është lëkur. Ka këtë formë fikse si një kapele. Brenda ka një material. Është po lëkur edhe nga brenda dhe vjen me printin e brandit, po them, edhe te këto perçinat lexon Astor Bags. Dhe këtë e mora absolutisht vetëm për këtë palto. Sigurisht kjo do vishet gjithkohon sepse është e vogël praktike kur unë t'jem duke dalë për qef. Por ky ishte vibe primar kur shkroj ti tani. Okay. Ja. It's here. Kjo është kaq e ngrohtë. Edhe nuk e di, jam e dashuruar. Tani ti kalojm këtë këto. Këto do ta vesh rrugës unë me shumë mundësi. Se mos më zëri shumë vend. Oh, të dashuroj, je fantastike. Do me thënë ta blije këtë pelushin 35.000 lekë nuk kishte shanse se pelusha zakonisht janë 150-200 euro. Edhe sipër. Por fatim.
Jackpot, thash me vete. Tani, dhe imagino, Ergysi më ka dërguar sa dokumenta mua me post, para sa ditësh, sepse më duheshin. Edhe tashi ato supozoj të vinë të premte, ndërkohë nuk do jem këtu. Edhe kam frikë se mos më humbi, se janë shumë të rëndësishme, se kam përshtypje që do mi kërkojnë këtu tek ambasa, tek zyra e të huajve. Edhe të shohim tashi. Ato nuk kanë arsye pse të humbin, unë do lë dhe një shënim aty për jashtë që të ma lënë tek kemi një kazino aty poshtë dhe zakonisht në herë mund t'i lejnë. Ose nëse e nxe aty te kutia e postës. Por nuk besoj që do humbi, por po humbi nuk ka arsye pse të humbi, se çfarë do ta doj dikush atë. You know? Okej, okay, tani bleva për Pierin. Këtë i matë të këmak, si gjitha këtë qadrë, se ma në më që Pieri kërkoj një qadrë të kuqe dhe ne nuk e gjetëm do për të tinjën e ti. Këtë zdo da marrë me vete, do t'ja lë këtu, por është stile dhe bukur me këtë ngjyra kuqe zi kështu, jo kuqe zi, kuqe blu. Kuqe blu, sorry. Tashi unë në Pierit në Usajova në fakt, se nuk e dija që do t'i qoja, edhe nuk doja t'i blia makina, sepse vetë makina, edhe vendosa që ti marrë një libër me ngjyrosje nga Peppa Pig, edhe një libër po nga Peppa Pig, edhe ishte në anglisht, se zakonisht janë në gjermanisht, por edhe gjitha për Ergysin një libër me kuitse të vogla, me në të lezetshme që të praktikoj gjermanishten. Kaq. Duhet filloj të bëjmë gati me të drejtën, duhet të talë shpinzic, sa për i shkruajta brunës time, me që kësa e radhe kam kohë dhe thashtë të shkoja të më sistemoj pak vetullat, në të me që një qikë mustache, dhe thjeshtë, e di që të zjasi shumë pak ajo koha kur të këthejmë këtu, për prapë të të shioj vetën. Edhe... se tashi nuk e di kur mund të shkoj prapë. Okej. Okay. Kështu. Tani, të thënë të bëjmë i gati, nuk e di as veçan, të djejsh ash në stres nga që nuk arrita do t'a blia biletën. Kam qarë shumë, sepse s'pë kuptoja pëse s'pë e pria, unë nga nga tjetër jam njeri që nuk kërkoj do të ndihim që t'i them diku që ko shoqeve të mia për shumë që ma pri dhe të t'i dërgoj lekët me transfert, apo jam njeri që duat t'i bëj i gjërat vetë. Edhe Gysi më ka shkuar që në mëngjes, kishte folur. Pastaj e kemi prerë biletën sot për nesër dhe sot literalisht për nesër, edhe i humba shpresat nëse do gjeja më bileta dhe pastaj thash do shkonte aq shumë, thash se jam duke e prerë shumë para, se të dhimbse në fund të ditës se lodhesh dhe rrobatesh. Bileta na shkoi, unë mora dhe valixhe sepse do marr gjëra kur të kthehem, edhe shkoi 340 e ca euro. Është okej, okay, mjafton që do shoh Pierin, Pieri u entuziazmua. Babit nuk i kam thënë akoma dhe ai ishte sëmur me këtë virozën që po kaloni gjithë aty në Tiranë. Edhe mami Gyset sigurisht që do e ketë marrë vesh. Kështu që ja. Tani tha Ergysi që do në të premte ose të shtunë do dalim të pim dhe një gotë, siç kemi pas bërë më përpara. Por ne tani nuk kemi as makinën, por mbas e marri makinën e vllajt Ergysit, se ne e shitëm normalisht para qershorit. Edhe po. I don't know. Sinqerisht nuk di se çfarë të ndjej, nuk di si ndihem. Kam shumë emocione, por jam e qetë. Jam e qetë, edhe do shkoj në shtëpinë time fundja. Nuk e di. Ta shofim si do... se ju më daloni direkt mua në energjin time, unë do vazhdoj do qiroj. Këtë video do ta shihni kur unë të kem vërritu në Tiranë, sepse do mundohem që ta editoj sonte në dark. Edhe duhet shkoj... duhet qërë shumë herët që të shkoj të gjej një taksi këtu në Vitin, që ta marrë nga këtu deri në aeroportin e Dortmundit, sepse ka strike. Ta shi duhet të mendoj se çfarë rrobash do marrë, do marrë ca gjëra që nuk i kam veshur dot këtu. Do jetë koha me tia, fto do jetë, e di që do kem shumë ftohët në shtëpi, se shtëpia jonë aty nuk ka shanse të ngrohet, edhe mësova këtu që rrime kanë atje. Por është okej, okay, do shkojmë të dhoma jonë e gjumit e pas qyra. Okej, okay, do të marrë pastaj kur të kthejmë sa gjërat bukra që i kam aty. Okej, okay. Kse rave jam shumë ndryshe,
se sa isha kur shkova në tetor për në Tiranë. Jam shumë më ndryshe dhe jam shumë me lumtur edhe për fakti që doli ky plani dhe u bë tak fak edhe nuk e menduam 300 herë. Zakonisht mendohemi. Por lumturia që ka Ergisi në këto momente nuk e di, you have no idea. Unë isha pak më shumë më e stepur, më merakosur, por yeah. Le të shkojmë në Tiranë. Nuk them dot që let's go home. Home, you know what, që është një feeling, por le të shkojmë. Uroj ti duke regjistruar, okay. Thashtë më ishte fik kur mikrofoni. Let's go to our beautiful country. S'kemi që ati sharmë, është e mrekullueshme. Do të shkoja në përmet. Shumë të doja. Se me Tiranë normal, s'kam në një marrëdhënie kushteti. Por nëse do doja të shkoja, do doja të shkoja te mami. Por po të kishim makinën, sigurisht do kishim futur një natë. I don't know. Se di. Këtë di. Si jo. Okej, që thoni juve, është ora, thoj se kthehesh duhet të jetë tani. Kam bërë sa gjëra gati këtu. Po mundojmë që të mos marr shumë gjëra. Sepse herën e fundit mora shumë dhe ndenja gjithë ditën në shtëpi, sa aq 3 ditë sa ishin, 3-4 ditë. Edhe po thashë se s'do la fare. Edhe mora shumë gjëra që i ngrita kot. Tani këtu është bërë kaos i vërtet. Se ti besoj që hajt, futa këto kryesoret. Te ky dasbeku ka futur kështu gjërat e mia, lingeri dhe staff. Ta thuash ti sikur do rri një muaj kjo. Por hajde, varja. Okej, okay, sistemova. Lava dhe një dy gjëra të tjera. Dhe këto jeanset duat i marë. Janë, po thuaj se të thara. Po e lëm edhe pak. Rrugës do vesh streqe. Edhe uksa, sa ato zëm shumë fënd. Këtë bukurin do të veshim rrugës. O zote adhuroj, shmija ime. O zote adhuroj, nuk e di. Tani tashi të kjo futa disa nga kremrat e mi dhe lë këtu këtë kuletën që kam pasu kur kam ardhë dhe që mami të kysit lëm këtu edhe këto këtu po tani mora kuletën e zezë që kisha sepse kjo është pak me madhe edhe më ndryshme shumë vënd. Dhe këtu do organizohemi me gjërat që do kem për gjatë rrugës. O, zoti madhë. Nuk kam marrë shumë roba të trasha, se atje kam pullovra. Ende. Mora, cageta. Nuk e di. E keni parasysh atë momentin, para se të nisen e diku që është do gjë kaos? Ashtu e mund tani, nuk do marrë backpack. Sepse mundohem aq shumë edhe e mbush plot. Edhe thash, s'po marrë këse rrathe backpack. Apo ta marrë me që kam të përfshirë se mos marrë shumë gjëra kur të kthehem. Okej, okay, haj se po e marrë. Po e marrë njerë. Apo mos ta marrë. Po më hajtë shumë bukë, s'kam rrë asë një gjë, kam rrë vetëm një dona dhe kafe në gjes. Okej, okay, lejmë këtu. Nuk e di, jam një qik. U, du të pjesë tërgjusi nëse kam në fuqën e dhëmë dhe atje. Tu kam toaletet e një. Pa. Ky në fakt, akoma ka qëndruar tek buza. Nja. Dhe kisha kombinuar me një laps tjetër. Mora të gjitha këto gjërat për voçkla. Këto do t'i fusim aty tek çanta e dorës. Pase do sistemojmë dhe thonjë me këto. Me gjithë se unë do shkoj tek Bruna. Aj, se s'ka që se i fshim. Kaos! Unë bleva një krem duarsh, po gjitha këto që pas kam bler të të këmaksi. Okej, okay, njërën do të qoj mami të gjusit pashtu. Një të mbaj. Po bëra diçka për të ngrën. Pak omlet, pak speca me gjithë. Ose ku do unë
Nëse janë fiksi specat në gjithë, ta domatina, pak djathë, kam edhe lëngun këtu, dhe do ulem tani, do ratëm pak, sepse më kapi një lloj stresim, duket si kur do harroj gjithçka. Edhe të fikim se pas kemi elektrifikuar vëndin, hajde Diana, hajde, fikim e kocë. Ok. Ta që do ulem të vëndi. Ja, këtu, po më lëshon goja lëngë, sepse jam shumë e uritur. Opa, lasilim tavolinën tonë të sajume. Tani kjo është situata. Tu kemi vendosur gjërat që do marim. Këtu kemi darkën, ose drekën. Dhe këtu kemi Netflix që na qenë ka shkëputur. Tani është ai momenti që ti thjesht pret që të vi nata. Dhe me dhe nata ka ardhur. Por thjesht të vije nesër më dhe të nisësh dhe të kryqëzojmë gishtat që nuk do ketë vonesa, sepse kur nisër gjysi pati mbi 5 orë vonesa. Dhe madje ne duhet bëjmë edhe atë kërkesën për për rimbursim. Tani unë ora është okay, është ora 6. Unë mendoj që do kem kohë ta editoj këtë video sot. Dhe pastaj të mbaroj punët që kam për të bërë, të laj ato enët, që ta lëm shtëpinë pastër për kur të kthehemi. Life is so hard sometimes. Do bëj dhe dush, po dushin në fund fare. Tani, e di që ky episod do jetë shumë spontan dhe do jetë shumë i shkurtër, po nuk ka rëndësi, thjesht tani we are in this together, edhe në çdo gjë që do ndodhi. Kështu që ndodhi kjo, jemi bërë gati kështu për gjysë dite. Kështu që le të shkojmë në Tiranë tani. Edhe Pieri sa po gëzon të ozot nuk ko zot i madhë. Mami më tha mama, si këmë të i Gjermania. Edhe e kuptoj plotësisht. Edhe nga një anë jam shumë i lumtur që ai ndjet mirë, në kuptimin që ndjet, është i qetë, vazhdon jetën e vetë. Dhe kur të shkoj unë, do t'a qojmë çdo ditë në çertë, do qojmë në mëngjes, që të mos interpretet fare rutina e vetë, se do ketë kohë kur të vinë përfundimisht këtu nëse do vinë, edhe që të shkojnë një kohë poshtëri dhe të fillojnë një rutinë komplet nga e para, dhe normal që do jetë pak stresuese edhe për ato, kështu që po mundohemi që ta mbajmë sa më lehtë situatën. Ku po më shifte mua që po bëja valizhën, po gëzonte, tani ka ndalë Merkysi. Edhe kështu. Edhe duhet falenderoj edhe Ergysin që kom gulli. Se të them të drejtëm, si që përmënda isha në më dy shetë e mija, sepse nuk ishte momenti tani për një udhëtim, por tani jam shumë mirë njose që Ergysi e preu edhe dhe jemi Pierin. Një javë, 6 ditë. Oh. Ana do të mbylli këtë, oh, e keni parë këtë? This is e kam edhe në telefon edhe në laptop. Kur vendosa tek laptopi të njëjtin wallpaper, Ergysi më dërgoi çik këtë foto, unë mendova se do ta printonte, e kishte vendosur edhe ai te telefoni që Ergysi s'është fare ti, po ja this is. Ma dje ti tani do kur të shkoj do printoj sa foto. Ok, tani do t'ju lë. Edhe mos harroni që të bëni subscribe, like, comment, të ndizni atë zilkën aty ana që të njoftoheni për çdo postim. Edhe uroj shumë që viti 2024 të na gjej sa më shumë të jemi një super grup njerëzish, nuk ka rëndësi çfarë gjinie. Jam shumë e sigurt që ka edhe djem që më ndjekin. Edhe jam shumë injose, e them me shpirt këtë gjën, sepse kjo është jeta, ky është rrugtimi, si për çuna, për goca, për të çfarë do lloj moshe, këto janë problemet e viteve të para. Tani, Ana do iki, se do bëhet gati, edhe do shifemi nga Tirana. Paqim! Mua! Mua! Ciao!